Po në xhenet, a do bashkohemi me familjen? Nëse familjarët janë besimtarë, kanë adhuruar Allahun e lartësuar një të vetëm, kanë besuar dhe kanë pasuar profetin alayhis salam, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, do të jenë së bashku në xhenet. Allahu i lartësuar çfarë thot në Kur'an, lexoje për kthimin. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار. Elus Allahum, që të na mundësoj të jemi prej gjennet live. Amin.